Për shëndetje të nderuar miq, duke ju uruar një ditë mrekullueshme, po ju njohim me horoskopin për ditën e martë 29 tetor. Dashi, mund të jetë dikush i veçantë që ju motivon për të vënë në lëvizje punë apo projekte të rëndësishme. Dashi dashur, një qëllim ose fokus aktiv mund të ndihmojë në përmirësimin e një marrëdhënie sot, sidoqoftë aspektet e vogla sfiduese të sotme, duke përfshirë atë që përfshin sunimtarin tuaj Marsin, mund ta bëjnë pak të komplikuar arritjen e qëllimeve tuaja shpejt. Këto tranzite nuk janë të mira për të nxitur spontanitetin dhe ngrohtësinë në shkëmbimet tuaja. Mund të ketë një ndjenjë që dikush po ju kufizon ose po bllokon përparimin tuaj, gjë që mund të jetë zhgënjëse. Megjithatë, me pak durim, kjo mund të jetë një kohë e mirë për të pritur gjërat, duke bërë përpjekje shtesë për t'i rregulluar ato, para se të vazhdoni me planet. Tensionet sot priren të rrjedhin nga njerëzit që presin nga njëri tjetri që t'u lexojnë mendjet ose të kuptojnë se çfarë kanë nevojë dhe duan. Jo, mirë është që secili të flasë atë që mendon dhe ka në mendje. Pastaj juaj më e mirë është t'i hidhni gjërat një hap në kohë. Demi, ana shkon në sektorin tuaj të punës dhe shëndetit për një qëndrim mbi 2 ditor i dashur Dem dhe ju jeni të përgatitur emocionalisht për të rregulluar problemet dhe për t'i zgjidhur gjërat. Mund të ketë një plan shëndetësor, rutinë ose punë të re dhe të përmirësuar. Aspektet e vogla sfiduese të sotme mund të sjellin disa pengesa, megjithatë, duke e bërë të vështirë arritjen e shpejtë të një qëllimi. Mund të ketë bllokime në komunikim apo transport, ndoshta për shkak të problemeve teknike apo prishjeve mekanike, por edhe keqkuptimeve me të tjerët. Trajtojini nga dalësimet si një shans për të marrë frymë dhe për të përmirësuar qëllimet tuaja, në vend që të humni energjinë tuaj duke u përballur me problemet, dhe do të jeni shumë më mirë sot. Shmangni të menduarit e tepërt ose shqetësimin për burimet. Binjakët, mund të jetë kënaqshme, i përkushtoheshin projekti apo marrëdhënie sot, i dashur binjak, dhe mund ta gjesh veten duke vënë shumë energji në këto gjëra. Ndjekjet krijuese dhe koha e kaluar vetëm në aktivitete shpresë ose të kohës së lirë mund të jenë shëruese, magjike dhe shpërblyese sot dhe nesër. Kënaqësia e menjëhershme nuk ka gjasa të vi sot pasi aspektet të vogla sfiduese i bllokojnë gjërat. Ju mund të zbuloni se ajo që keni planifikuar është shumë e shtrenjtë ose e pamundur për shembull. Vonesa tani mund të jenë për një rregull e prorë ose shqetësim për reputacionin tuaj. Përpiquni të mos e shtyni veten, projektet ose të tjerët sot dhe vendosni të rregulloni fushat problematike ose të punoni në gjëra që kërkojnë pak vëmendje shtesë. Përqendrimin atë që funksionon në jetën tuaj në vend të asaj që nuk keni është çelësi i paqes dhe kënaqësisë tani. Gaforia, mund të përqendroheni në qëllimet personale dhe të ndërtoni marrëdhëniet tuaja më të ngushta sot e dashur gafore ose të derdhni më shumë energji në aktivitetet shtëpiake. Aspektet e vogla sfiduese të sotme mund të bëjnë që gjithçka të duket e ngadalt, megjithatë, veçanërisht ato gjëra për të cilat nuk jeni të entuziazmuar, është e vështirë të gjesh frymëzim. Ju gjithashtu mund të ndiheni jashtë qendrës dhe ndoshta pak të palëkundur. Të metat në mjedisin tuaj të afër duket se bien në sy më shumë se zakonisht. Mundohuni të mos lejoni që kjo të kontrollojë disponimin tuaj ose të ndryrë në marrëdhëniet tuaja, veçanërisht pasi ka edhe një energji të shkëlqyer me ju për të rritur dhe mësuar përmes përvojave dhe ndërveprimeve tuaja. Përpjekjet për të mbrojtur ndjenjat tuaja mund t'ju largojnë nga problemi më shumë se sa është e shëndetshme. Megjithatë, me durim dhe përqendrim do t'ja dilni mirë tani edhe nëse nuk ka gjasa të karikoni me shpejtësi të plotë përpara. Luani, hëna shkon në shtëpinë tuaj të tretë diellore për një qëndrim mbi 2 ditë, i dashur Luan, dhe ju kërkoni stimulim mendor, lidhje dhe shumëllojshmëri. Të tjerët vinë tek ju për këshillën tuaj ose përfitojnë nga inteligjenca juaj. Megjithatë, sot mund të ketë një pengesë për t'u hequr me gjasë për shkak të ngadalësimeve ose vonesave. Ju prireni të jeni më të ndjeshëm ndaj atmosferës emocionale që ju rrethon. Ju shikoni anën më pak lajkatare të marrëdhënieve tani për tani. Ndërveprimet mund të mos ecin të gjitha pa probleme sot dhe mund të jetë shumë e lehtë për të shtyrë një çështje shumë larg. Nëse e keni mbajtur pa kënaqësinë, ajo mund të shfaqet tani ndoshta papritur. Megjithatë, me durim dhe mendim të mëtejshëm, këto mund t'ju japin më shumë kohë për të përfunduar diçka që kërkon më shumë vëmendje.
Virgjëre, shahën ashtë vendoset në shtëpin tuaj të dy dielore për një qëndrim prej më shumë se dy ditësh e dashur Virgjëre, e cila mund t'ju nga dalësoj mjaftueshëm për të shijuar dhe vlerësuar atë që është aktualisht në jetën tuaj, ndërsa mund të përfitoni nga një ritë më nga dalt, aspektet e vogla sfiduese të sotme mund të paraqesin pengesa. Për shembull, një partner ose një mik mund të mos shohë sy më sy me ju në lidhje me qëllimet afatgjata apo ndjekjet sociale. Një sfidë Mars Saturni inkurajon punën, por nuk është e lehtë të shihet fundi i rrugës, pasi ngadalësimet janë të mundshme. Përpjekjet për të shtyrë diçka shumë fort ose shumë shpejt, hasi në bllokime. Jeta juaj shoqërore mund të lërë diçka për të dëshiruar ose thjesht nuk mund të duket se e përfundoni atë që po bëni për të shijuar plotësisht një aktivitet më jo serioz. Vendosni të realizoni planet tuaja në një ditë më të mirë. Peshorja, hëna e kalon ditën në shenjën tuaj, dashur peshore, duke ndezur emocionet tuaja, përkushtimi është i dukshëm për të tjerët sot dhe ju mund të ndiheni të kënaqur që po njiheni për këto t'i pare, që jeni pra të përkushtuar. Aspektet e vogla sfiduese të sotme sugjerojnë disa pengesa. Ju mund të dëshironi të çoni diçka përpara shpejt, por vonesat mund të lidhen me përgjegjësitë dhe detyrat. Padurimi ju nga dalëson më tej, kështu që rishikimi, redaktimi ose rregullimi ka më shumë kuptim se sa ndërmarrja e veprimeve të drejtë për drejta dhe të menjëhershme vetëm për momentin. Tranzitet mund të ngjallin pak kënaqësi ose frikë që lidhet me mungesën ose problemet ndërpersonale. Frustrimet që shfaqen tani prirën të kenë një rrënjë më të thellë se ajo që duket në sipërfaqen e gjërave. Ju mund të jeni në gjendje të shihni se cilat veprime bëni që tentojnë të shkaktojnë probleme, sfida ose ndjenja të vështira në përgjithësi, dhe marrja e shënimeve mund të ndihmojë në parandalimin e problemeve të ardhshme. Synoni të gjeni një ekuilibër midis mbajtjes së vetes dhe përpjekjes për gjëra të reja. Është më mirë të marrësh gjërat lehtë sepse të marrësh shumë mund të thotë që të përfundoni vetëm duke xhiruar gomat tuaja. Akrepi, ju mund të punoni më me vendosmëri dhe lumturi sot, dashur akrep, pasi ndiheni mjaft të vetë përmbajtur. Ju mund të keni nevojë për më shumë vetmi për të përfunduar një projekt të rëndësishëm ose të keni një nevojë më të fortë për të rigrupuar dhe rikuperuar energjinë tuaj. Megjithatë, mund të keni të bëni me disa bloqe të përkohshme në rrjedhën tuaj krijuese të tilla si një vonesë, ndërprerje ose bllokim me aspekte të vogla sfiduese të sotme. Për qëndrimi i tepërt në procesin e arritjes së qëllimeve tuaja mund të shërbej vetëm për të frustruar tani. Energjia ndalet dhe shkon tani dhe motivimi mund të dobësohet. Të bësh punën e redaktimit, rishikimit dhe rregullimit ka më shumë kuptim. Nuk është dita më e mirë për të ndjerë se po ecni përpara. Në fakt ju mund të numëroni minutat ose problemet. Për qëndrimin në pjesën më të madhe apo në pamjen në fakt më të madhe në qëllimin kryesor mund të ndihmojë në lehtësimin e presioneve. Si gjetari, ju mund ta gjeni veten të përkushtuar ndaj një ndjekje apo miku të veçantë sot i dashur si gjetar. Për qëndrimin në qëllimet afatgjata të lumturisë mund të jetë edhe shërues. Megjithatë, me aspektet e vogla sfiduese të sotme mund t'ju duhet të anashkaloni bloqet ose konfliktet për të ndjekur dëshirat tuaja ose mund të vendosni të prisni deri në një kohë më të mirë fare, pra në një kohë akoma më të mirë se. Padurimi tani ju kthen mbrapa dhe ngadalësimi në fakt ka më shumë kuptim, është mirë që të bëni kujdes me punët familjare ose shtëpiake, bëni një hap prapa dhe vëzhgoni, mund t'ju duhet të ndryshoni planet ose qëllimet tuaja për t'i mbajtur ato të zbatueshme. Reagimi ndaj vonesave pra me kujdes dhe maturi është bastja juaj më e mirë. Nëse mund të përmbajeni dhe të përqendroheni, do të zgjidhni disa probleme që do t'ju ndihmojnë për ca kohë. Shqetësimet për financat, veçanërisht paratë që vijnë nga burime të tjera përveç të ardhurave tuaja, mund të pengojnë argëtimin tuaj. Po ndoshta është më mirë të mos ndërmerrni një rrezik financiar apo emocional sot. Shqetësimet e paqarta priren të qëndrojnë në ajër, por është më mirë të mos i mendoni shumë gjërat. Dita e sot me favorizon rregullimet në vend të lëvizjeve të guximshme. Britësjapi, hëna shkon drejt majës së tabelës suaj diellore, i dashur Britësjap, dhe ju mund të ndjeni se të gjithë syt janë mbi ju. Është e vështirë të shpëtosh vëmendje sot dhe nesër. Ju mund të bëni shumë organizim, udhëheqje dhe menaxhim.
Aspektet e vogla sfiduese të sotme mund t'ju zhgënjejnë, megjithatë, veçanërisht nëse po përpiqeni të nxitoni diçka që kërkon fokus. Sfidat në një marrëdhënie mund të paraqiten, pavarësisht nëse ka të bëjë me një marrëdhënie aktuale ose në të kaluarën që të ka dridhur trurin. Mendja juaj e prirë të lëviz drejt elementeve më të errta të jetës suaj, të cilat mund të stimulojnë rrethimin dhe të bëjnë spirale mendore. Gjë që në fakt duket shkatëruese dhe jo krijuese. Përballuni me frikrat tuaja në vend që t'i lejoni ato t'ju zënë frymën, t'ju bëjnë që të ngeceni, të bëni mbrapa. Shqyrtoni me pak më shumë kujdes emocionet që po shfaqen tani, pasi ato ka të ngjarë, të kenë të bëjnë me diçka që e keni fshehur, e keni lënë në hije, pra nuk e keni shprehur. Nëse shpesh zbuloni se një person në jetën tuaj nuk lëkundet ose kompromenton mjaftueshëm, synoni të zgjidhni gjërat kur të keni durimin dhe kohën. Ujori, ju mund ta gjeni veten duke ndjekur interesat tuaja të veçanta me përkushtim dhe pasionin dashurior. Megjithatë, ngurtësia me oraret mund t'ju pengojë të kënaqeni sot. Puna duhet bërë dhe mund të përballeni me rregulla, probleme teknike ose ndërprerje dhe bllokime, tani që hedhin një pikëllim në planet tuaja. Nuk është dita më e mirë për të ecur përpara me planet. Në fakt, duke shpenzuar më shumë kohë për t'i përsosur ato përfundimisht, do të funksionojë më shumë në favorin tuaj. Energjitë e vogla sfiduese të ditës mund të prodhojnë një farë mendimi, por të ngrini veten mbi mosmarrveshjet e vogla mund të jetë më e mira. Mos lejoni që frika ose pasiguritë të kontrollojnë veprimet tuaja, por keni parasysh se ndjenjat që po përjetoni mund t'ju japin të dhëna për dëshirat tuaja të fshehura. Ju mund të merrni mësim nga një situatë dhe si rezultat të afroheni më shumë me veten tuaj. Dhe peshit, ju mund të jeni aq të motivuar dhe të intriguar me atë që po bëni sa të punoni, pothuajse pa u lodhur fare sot të dashur pesh. Mund të ketë gjithashtu një angazhim të fortë për ta kuptuar veten dhe motivimet tuaja të brendshme. Megjithatë, mund të ketë një tendencë për të shprehur ato pakënaqësit, pasi aspektet e vogla sfiduese të sotme mund të shkaktojnë vonesa ose probleme të drejtë për drejta. Njerëzit tani po e marrin veten pak si shumë seriozisht. Sa më shumë të shtyni, aq më fort mund të jetë rezistenca e tyre, kështu që ka kuptim më mirë të tërhiqeni dhe të veproni pak të shkëputur nga ata ose të përmbajtur të paktën. Keq kuptimet me një të dashur janë të mundshme tani ose mund të ketë detyrime për të plotësuar që ju bëjnë të ndiheni më pak se të pavarur. Dikush mund të duket tepër i frustruar, i animuar ose i padurueshëm. Mbani durimin për rezultate më të mira tani.